Letërsisë shqipe ju shtua të ajtën fjalori shpjegues i termave të letërsisë që synon t'i ndihmojë lexuesit në kuptimin më të thellë të koncepteve letrare. Në promovimin e organizuar në Teatrin Kamertal të Kolegjit AB të ajtën, autori Aleksandër Mita tha se ky libër ka kaluar nëpër një proces shumë të gjatë deri tek finalizimi. Shkarkuar shumë libra në format elektronik në një app statistikor i cili ka nxjerrë gjithë fjalorin e përdorur në këto tekste. Dhe pastaj kam përzgjedhur rreth 2000 fjalë, sot fjalori vjen me rreth 720 terma. Në pamundësi për të qenë pjesë e promovimit, kumtesën e profesorit Bujar Tafa e lexoi para publikut Hasan Saliu, kryesues i Këshillit Botues. Me qenë se edhe vetë jam studiusi letërsisë, botimi i këtij fjalori ma kujtoi kohën kur isha student. Në atë kohë ndër librat më të dashur dhe më të nevojshëm për ne studentët ishin pikërisht fjalorët. Kurse për profesorin Jeton Kelmendi, fjalori është instrument i domosdoshëm për lexuesin. Është një urë lidhëse ndërmjet teorisë letrare dhe praktikës së leximit dhe interpretimit. Fjalori shpjegues i termave të letërsisë është botim i Kolegjit AB dhe do të jetë në dispozicion të gjithë studentëve në bibliotekën e kolegjit.